Anat huaj ka pas 62 vjet. Kur ja dha pejgamberi alayhi salam, dhe pejgamberi salam tu munua mbyr humanitarët ju ndihmu cilës familje ka pa. Dhe të disë karavanë muslimanëve për më shku largë dhe më largë me plejë. A një menë të ikun, sepse i kishë ndaluar me plejë me shitë në Mekë. وَرَزَقَنِي اللَّهُ وَلَدَهَا. Thot më ka dhënë Allahu fëmijët e saj. Mi ka dhënë Allahu fëmijët e saj. Ka dhënë fëmijët dhe me dhe, ku mi ka dalu tjetër kuj. Mi ka dalu do të mi bo fëmijë filonin me qujtë fëmija jemë. Shtë ndalume. Mund është me more me dri, e me edukuhe. Po mi ka cufër në ka babë në, e jo me qujtë babë ata, ose në, për shenë, për respekt babë. Amo jo me të logaritë ata babë. E pejgamberi alayhi salam pasi të që fëmija tjetë, Zejdi, i shërtori Hatijës, e qujtë tjarë. Dhe u martuhe. Edhe ndodhe për këtë gjallë të të klasë më vonë për idin e ta'ala. E Allahu Gjallu Ala i dha fëmin me këtë grue dhe një të grue në tina. Thot e Buhurejra, atë ditën ka ardhë Allah, më ka pakashu Allah në Gjibril dhe tha, ja Rasul Allah, hadi Hatijë. Kjo është Hatijë. Gjenosë. قد أتت معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب. Ka ardhë Hatijë aty të më ushqim, sa o kom gjalla, ka pru më hamur ty. Në të ka ose ushqim ose pije. Fe idha hije atatke, e sa herë që aja ty të ka pru ushqimin, me hamur e me pi, faqra alejhi salam, jepi selam. Min Rabbiha, pej Zotit saj. Se për që Zotit selam Hatijës. Jepi selam. Se Allahu për jepi selam kuna Hatijës. Wa bashirha bi bejtin fil janna. Dhe përgëzo ata me një shtëpi, një kasë të madhe janna. Allahu Gjallu Ala e që Gjibrilin për pikatu pejgamberi alayhi salam se kush është Hatijja, u mërzit pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam shumë. Dhe këtë kohë, pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam në unë Shawwal, në 10 ditë e funit të Ramazanit, në mes të Ramazanit i tëj Hatijja, në fillim apo gjysën e mujtë Shawwal, pejgamberi sallallahu po martohet për jetë të dytë. Me kanë Sërda bin Zama'a. Kjo është gruja parë pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam e martoj këtë gruje, ku burri saj i kishte vdek Amri, i kishte vdek në Abisini, të breti Habeshis atje ku ishte smur me një smurin gjitëse, dhe gjatë rrugës, ka këthejhe musliman, vdes dhe jetë gruja dhe fejusht. E pa burë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë rëndësi martimin me martu gratë që s'kanë burra, e në martuar dhe në primet pa burra, i ka dhënë rëndësi të madhe për kujdesin dhe ta shëshuar vetëm një grup pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas beqare. E ajo ka qenë shika e Abu Bekrit, shokut më të ngushtë Aisha, të cilën e ka martuar 9 vjeçar. Ajo ka qenë medrese, shkollë, universitet për musliman me Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me drejtë ndime e jetës ndime të Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe kur i ka bërë 17-18 vjet i ka vdekur burrë dhe ka mirë. Po shikojmë në uminin. Sauda u martu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe një ditë prej ditësh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u kthyer në shtëpinë e vet, ju shtu zullumi me të madhe. Zullumi i madh. Po sa i shtai këtë zullumi shtypja, muslimanët kishin më të fortë. Subhanallah. Për bazë kishin Kur'anin. U shtu numri atyre sa pjesë Kur'anit që dilshin në porruk edhe i thëshin ashiqare. Nuk ka pas mundësi atëherë me lexuar me mikrofonat ndaj. O dirke i kësë cili be muslimanëve
edhe i lexoj ajetet kuranore. Ajetet kuranore për arabët i është një mesazh i madh. Një mesazh i madh. E ne do të folë shumë e gjatë për me kuptu pak në pas. Kurse ata ju mjafton për me i dëgjua fjalët e Allahut xhalla shanuhu wa jalla jalaluhu. Subhanallah. Derisa Allahu subhanahu wa ta'ala u tregon me një ajet kuranor se ju kanë gështuar jeta e tyre në Mekë. Veç edhe 3 vjet, ata kanë lëshuar Mekën krejt. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala فأما زبدوا فيذهب جفاء فأما ما ينفع الناس ويمكث في الأرض. سبحان الله. Podar Allah xhelalu ala më ka thënë se kjo jetë është kalitare. Kjo jetë është kalitare, funit jeta është sprovë. Jeta është sprovë e madhe. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala po dëshiron për mi bo musliman të fuqishëm në besimin e tyre në aparimet e mëdha. Fillon me rrej muslimanës. Atë shumë sa që pas vdekjes e Ebu Talibit edhe hadithës pejgamberit alayhi salam i kushtësu jeta personale. Një ditë, edhe budov, edhe lypsa, edhe ata njerëzit më të vlerë, më të pavlerëshëm të shoqërisë, bëshin hajgore u tasë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Një ditë, një prej budovëve të Mekës, ku e shtyshin të tjerë, e pagushin, i thëshin dile dhe gjujë pejgamberi alayhi salam. Dile ke gjujë me bari, e gjujë me guri, e gjujë qaj që dhe ke ndohë. Dhe ta shejtan këtina, kryme të një e Bujali, thëtë të mene që ta dhe moshe dhe, grushtat dhe shka gjuja pejgamberi dhe nësëm kryje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke i së rrugës dhe kjo i budalla, një prej budallëve të Mekës, e bën një cumë dhe balt dhe janë kryme pejgamberi dhe nësëm këtë krejtja, banë, pesë, shok pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe qashtu i lëgjitur, asë nuk i ra pejgamberi sallallahu, asë nuk i shtyti, vetëm i të thuj la ilaha illa Allah, o Rabbi Allah. Duke di se për të nuk shkru gjapësi. Thuj la ilaha illa Allah. Pse ka këtë fjallë? Sepse këj budalla, kur dhe shkën aty në aty, do të thëtë qëtë ka fa Muhammedin, thuj la ilaha illa Allah. Kur ka shku këj budalla, të ata, se të sa për ty në kur ka përnu islamin, thëtë ne u qëdetën, që ka i boni Muhammedin të dhërë, e boni në kuptimin e fjallës, e se lam pjesë trupit me e shyt, me e dhejë, me e dhoqe. Kur i thënë në shka të Muhammedi, se e kam i pejgamberi e sa me nali, se pasën të i tërguri i podallat që të më nalë, e nali, ma se kryti qefin e venë, dhe e një këftyrë pejgamberi të nejë selam dhe dhoqe të kemë, qka të pejgamberi, qka të Muhammedi, qka të pejgamberi, am të thuj, la ilaha illa Allah, e të kara la ilaha illa Allah podallat. Edhe ata qka të thënë, subhanallah, këj njëri jashtë budal, jashtë e primeqëm, s'po të nëhikët në kësa fjallë la ilaha illa Allah. Disa prej atyre fillojnë me njëherë me minarme me nduhe, këj për përnej ka dhe me myte dhe me shkatruhe. E atyre ata s'po pëzojnë, e boni me primtil. Qka? Thuj me të vërtejtë se kështë ha. E disa prej tyre pranojnë islamin, po s'pëzojnë me deklarë. Sikur të shqiptar këtu, e dojnë fejnë, e dojnë e gjami, e dojnë po jam e shështë një qasë i rejtë, pesë e ka që s'kuzojnë a gjami më shku. Titër, e mërkerë, shka kushtë të dikularë, veç mësë të po shok të rëtë. I vje marrë, e a e ti që i vje marrë, ka përmet në marrë të njëtën. E disa prej që atyne, nuk e kanë deklaru islamin deri pas të këtë se mëbet, pas të këtë se betet. Se kanë arritë më thonë hijrejnë. Ja ka hupë Allah gjelëvare lejrën hijrejnë. Dhe për tyre nuk në njëhet emër një sëri. Muslimat po, alhamdulillah. Kur hinë pejgamberi e sa në shpinë e vetë, i mërzitur. Po konë që i ka vetë. Thët, o po, kusht ka po kështë? Thët, o po, kur s'kena po më të mërzitur të njëherë? Pianisë për qonë që i ka vetë, të ja fshit flok, të ja hinë nga muzët e pasës loqin atë balë,
të dytë me që ku me ditë me të farë dytësine kanë bërë, i vinte ere keqe dhe qante dhe i thoi bia njëra. Mos qaj. Mos qaj se këtë dynja është kalendare. Dhe Allah që në wala, neve në ka kriju këtë dynja për me në sprovuë. Në ka kriju këtë dynja për me në sprovuë. Dhe gjani që Allah gjelë në shakë në gjelë në gjelë. أم حسبتم أن تدخلوا جنة أطمئن الإسبوعين الجنة شاشكالايا شاشكالايا فضل من الجنة أكادوش الله محمد عليه الصلاة والسلام فضل أكادوش أكادوش شو بابا أنتهنا فر الله عشان أليت كي تهون من المسلمين وقاهي بيغامبر صلى الله عليه وسلم ضامن قفيه كل بركريه جواب بقريه مفيون لا إله إلا الله وعندين بدوسينا تدرس بيغامبر صلى الله عليه وسلم ذا الله جل وعلا بيضل أم حسبتم أن تدخلوا الجنة وما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء لا إله إلا الله الله بيقدر المسلمين بيقدر المسلمين تشكع أيين يوم قضي ما ستتروين جوائز الإنجليز نيسنا أمور غزيمين سكر يارش لماشن فا يارش بدون ذا هون سكرس ببيع ريزيستنس أمور غزيم يأتي بالمدار بالرأي المسلمات دار الرأي المسلمات ساتي أبو بكر أكاهم السوق سمعهم تومنو مرود محمد صلى الله عليه وسلم يقابل pejgamberi tani selam ja vut kryet. Pejgamberi selam ka qenë shumë më i gjumë se Ebu Bekri. Ebu Bekri ka qenë i hallshëm. Ka qenë mjekën e rradhë, shtatet kimi si ka dalë, so rrugor në jetën e tij. Ka qenë i fizajshëm. Në jetën e vet nuk i ka prek faqet e tina, përveç ashtë të bukur ka qenë. Am këtë goditje që rrahë pejgamberi alayhi salam dhe të u ai për Ebu Bekri u po më i krosome. Ju më shenën Ebu Bekri të dhe sytë pej sajtë. Trumpi tina u